lëngu thosë. Qysh po duket atmosfera atja? Moti nuk kam parë një ndeshje ku më tepër janë koncentruar futbollistët, trajneri, këmtarja e Rumanisë përgjithësi, më tepër jashtë fushës së saj me lojën që do zhvillohet sonte, ka pasur thirrje që disa ditë nga futbollistët një farë kampanje organizuar, jo vetëm në konferenca për media, por video të një pasnjëshme të publikuara në faqen zyrtare të Federatës së Rumanisë, duke i bërë thirrje tifozëve që të jenë të qetë, të mos shaktojnë incidente, sepse rumunët janë të koncentruar të marrin maksimumin e pikëve nga kjo kampanje Nations League-s, për shpresuar pastaj që përmes play-off-it të kualifikohen në kampionatin botëror të 2026. Mirë, Arlend, fokusi i tyre më shumë jashtë fushës sesa brenda fushës, mund t'i penalizoj dhe mund t'a favorizoj Kosovën? Normalisht që po, sepse ata e dinë se çfarë ndodhi vitin e kaluar, dhe besoj që edhe ne kemi marrë mësim nga ajo ngjarje që ndodhi vitin e kaluar këtu në Bukuresht. Pritet të ketë thirrje Kosova a Serbia, duke pasur parasysh raportin e ngushtë që kanë tifozët e Rumanisë me tifozët e Serbisë. Tifozët ultras do të jenë prezent sonte në stadion. Kujtojmë që UEFA kishte dënuar për 3000 ulse të mos shiten biletat sonte në stadiumin nacional të Bukureshtit, megjithatë nga 55000 tifozë do të jenë të pranueshëm, normalisht që 3000 nëse janë jashtë nuk do të jetë shumë e madhe, nuk do të vrejë. Ka tifoz të Kosovës që kanë shku me përcjell kombëtarin e Kosovës atje? Janë në rreth 200 tifoz të Kosovës, 67 janë tifoz standard, pra në tribunën si mysafir që i është dedikuar ekipit tonë, ndërsa rreth 120 do të jenë mysafir të Federatës së Futbollit të Kosovës, apo njerëz publik, kombëtarë dhe ministrin e bujqësisë, Paton Pecin, që është prezent këtu, normalisht edhe një numër shumë i madh i gazetarëve që kanë ardhur për të përcjellur këtë ndeshje. Ka vite që nuk kanë parë një numër kaq të madh të gazetarëve nga Kosova që kanë udhëtuar. Normalisht kjo tregon edhe rëndësinë e ndeshjes, që është një farë finale për ekipin tonë sonte. Është shumë e rëndësishme kjo ndeshje për Kosovën, ta fitojë apo jo? Sa pikë duhet jetë e përsi? Normalisht fillimisht duhet ta fitojmë ndeshjen, sepse do ta shtojmë pastaj edhe presionin te skuadra e Rumanisë, do ta luajë edhe ndeshje me Çiprën në stadiumin nacional në Bukuresht. Dhe pastaj nëse barazohemi me pikë, normalisht presioni do të jetë tek skuadra e Rumanisë, por ne duhet që të fitojmë sonte. Edhe trajneri Franco Foda e ka theksuar ndryshe nga konferencat e kaluara që vetëm fitoria është opsion për Dardanët sonte. Normalisht që do të hynë me një varë presioni, duke ditur që vetëm një rezultat na kryen punë, por shpresojmë që pavarësisht mungesave ekipi do të jetë në formë dhe të mos bijem prej e ngjarjeve që ndodhen vitin e kaluar këtu. Ekipi kishte qenë mjaft i shokuar dhe besoj që nuk ka qenë i përgatitur për ato ngjarje që ndodhen në tribuna, por besoj që sonte do të jetë ndryshe. Edhe në aspektin psikologjik kam përshtypjen që Foda me ekipin e tij ka punuar me futbollistët. Do të ketë edhe mungesa nga kombëtarja e Kosovës kësaj radhe. Shpresojmë që mos ta penalizojnë sepse do të ketë disa lojtarë që do të mungojnë sonte në fushë. Por kemi edhe një pyetje nga kolegu jon Loriku Jashanica. Përshëndetje Arlend, ajo që mëro në vesh që përmene ke tifoz që kanë me qimë prezent sot, a janë ata tifoz ultra që kanë u thu pe i Prishtinës, apo janë musafirë të federatës që kanë mu vendus në sektorin e musafirëve? Ka marrë gjatë ditës e djeshme, mesajët të ndryshme, tifoz nga Zvitra, tifoz nga shtetet të ndryshme në diasporë që do të thojnë, pra në atë tribunën si mësafje do t'jenë rrëf 67 tifoz që do t'vinë nga vendet ndryshme edhe që kanë blerë bileta online për mes website-it, dërsa rrëf 120 si që të potencova do t'jenë mësafje të federatës, do shta dhe tifoz që do t'vinë nga Kosova. Mirë, Arlind, faleminderi shumë për gjitha këto informacione që i dhatë në këtë mëngjes. Presim me u lidhë për sëri, me lajme të mira me fitore të Kosovës. Faleminderit juve, sukses e Kosovës. Faleminderit shumë. Atë miqdashur, kemi qenë me Arlind Sadikun direkt nga Rumania, i cili është duke e përcjellur nga afër ndeshjen që luhet sonte mes të kombëtarës së Rumanisë dhe të Kosovës. Çka ju ra juve në vesh edhe çka ju pengoje 67 tifoz? Kjo është blasfemi duke e kuptu edhe duke di